Kuvendi ka votuar kryetarin dhe anëtarët e rinj të Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Shqiptar. Dy ishin kandidaturat të cilat ju nënshtrohen votimit në seancë për detyrën e kryetarit të Këshillit Drejtues të RTS-s, Elidona Aliti dhe Fation Hoxhalli. Me 74 vota, deputetët votuan për numër 1 të Këshillit Drejtues, kandidaturën e Hoxhallit. Mbyllet votimi. 74 vota pro, 6 abstenime, 7 vota kundër. Projektvendimi miratohet. Fation Hoxhalli zgjidhet kryetar i Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Shqiptar. Ligjvënësit kanë votuar si anëtar të Këshillit Drejtues të RTS-s, Enio Civicin me 77 vota, Pano Gjigjon me 82 vota, Alket Brahon me 55 vota, Zamira Kitën me 77 vota, Lorenz Vangelin me 72 vota, Bojar Kapexhiun me 75 vota, Osman Mulën me 84 vota, Petrit Becin me 76 vota, Raimonda Bulkon me 78 vota dhe Robert Budinën me 66 vota mbështetëse. Kuvendi u përfshi në zgjedhjen e anëtarëve të rinj të Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Shqiptar, pas shkarkimit të gjithë ish trupës drejtuese, për shkak se procesi për zgjedhjen e drejtorit të RTS-s u gjykua se ishte kryer në shkelje.